A bile gaj, çfarë po kupton? Do ndarteni në para një marrëdhënie me me spakun dhe pastaj me dytë vazhdojmë tek ajo, që mos i ngatrojmë. Në marrëdhënien me spakun gjua e lirë me dhe ndaj spakut, një ish presidenti, e kryetarit të partisë dytë opozitare, është e para është personale dhe dyta është fyese, e papranueshme. Personale dhe fyese, çdo më thon. Domethënë që Ilir Meta në kryet spakut kur është hapur çështja në 2019-ën e Çes Dijes, nuk e qen Dumdumani. Po, s'ka qen Altin Dumani, ka qen Arben Kraja. Të cilin Ilir Meta s'e ka sulmuar asnjëherë. Sepse e ka pas Zevartës. Ku e ka pas Zevartës? Në kryeministri. Në kryeministri. Po, ndërsa ai ka pasur Zevartës. S'e ka sulmuar thash, nuk thash, nuk thash e ka mik më jo, nuk aludova asgjë. Po, e ka pas Zevartës thash. Ndjes, të lutem. Se kemi pasur goxha reagime në momentin që u mblodhën në një ditë shumë të nxehtë gushti për të firmosur diçka lidhje me autoritetin e dosjeve. Nuk mund të thua që nuk ka pasur një përplasje ose një lloj ballafaqimi me zotin Kraja. Po pra, ai ishte. Se kemi dëgjuar thotë, s'ka rëndësi, rëndësia që ky sulm është shumë personal. Çfarë njësi e ka Dumani se është hapur dosje në 2019-ën? Po, ta shkelin procedurën. Po, pagu ka qenë tjetër kush? Një, nuk ka zi personale. Po, tjetër. E dyta, sulmet ndaj Dumanit, që Dumani më ka çuar njerëj, më ka bërë këto. Nuk duken as të besueshëm në radh. Jo, ja shumë të besueshëm. Nuk janë as logjikshëm në radh. Mund ta thoni fakt konkret për këtë. Ne do ta marrim, i ka shkuar një person në emër dhe i ka thënë duhet e tha zoti Meta. Kush është person? Po ato persona të shtuar pikë dhe unë them dom këtë. E di Dumani kë person i ka çuar. Te them dom. Ka çuar ai apo se Shqipëri ka shumë njerëz që vinë dhe marrin përsipër të këshillojnë si çfarë. Unë nuk besoj që dikush ka guximin që të shkojë tek ish presidenti dhe ai ka folur në emër Dumanit apo i ka thënë unë mendoj që është mirë tikër se më duket se po ta bëjnë gati. Më tha Dumani, më ka thënë Dumani. Se do Dumani me të apo i ka thënë Borisi Edi Rama. Nuk më duket shumë e besueshme kjo, megjithë gjithsesi, kur një parti opozitare, nuk po themi, media, ne unë jam nga njerëzit kritik të personalisht të spakut, punës së spakut. Të spakut dhe të qeverisë, po. Dhe të qeverisë, kuptoj. Dhe kur e bëj këtë, personalisht e bëj në bazë të punës dhe dosjeve që janë në diskutim. Po. Një kryetar partije në opozit mund të bëj dhe këtë kontrol, se pushtetet e kontrolit njëri tjetrin, por duhet të bëj këtë jo në bazën e halit personal, por në bazën e punës që ka bërë spaku, ku mund të përfshijet edhe problemi vetë personal. Ska, kush është halit personal? Nësa ne kemi një surm e ndërtuar dhe i tani, mi halit personal. Për s'ka të se halit personal? Kënë do në fusë burë mua, kënë më ka njësë njëri mua, dhe është përmëndur dhe Berisha në këtë halit personal, por nuk është ngritur një analizë minimale që të temi. Jo, a i tha që një guxon të arrestoj Ramën dhe... Këto janë retorikë politike, nuk guxon të arrestoj këtë... Këto janë retorikë politike, ne përmërëj me qështje konkrete, mi të cilat nërtojnë një argument. Sepse ka pas një tentativ... Kjo është argument, kjo është politika e sharjeve dhe fjoreve, ka pas një tentativ për se kushtuar partinë e lirisë për mes të relativizojmë njërës dhe të marur pengë, thot Blushi. Po këtë ka ato e analiza... Kjo është arsye e këti reagimi. Nuk ka zi personale. Të ndërtosh një konkluzion, të ndërrisht një konkluzion, mbi ca fakte që ne nuk i dim dhe nuk janë të pranuara nga publikisht, a nuk janë të njohura, ne nuk mund të gjykojmë ato. Unë nuk mund të gjykojmë tani Dumanin nëse ka bërë mirë që i ka quar njëri metës, apo jo, këtë di unë ka quar njëri metës. Po nuk është detyrë një palë tjetër. Kemi një z kundër një z tjetër. Nuk është detyra kjo e një drejtë. Nuk mund ta gjykojmë Dumanin, a ka bërë miq i ka hap dosje Ilir Metës apo jo, se unë nuk e di dosjen, nuk as i ka thirrur. Po ti hap 100 dosje për të arrestuar, e ka thirrur vetëm pyetje. Po. Kur të shohim dosjen, mund të japim mendim nëse është tendencioze apo është drejt. Apo jo. Është ka qenë hetim serioz. Sepse këto janë gjëra që nuk mund ta ndërtosh pra mbi urrëtitjen apo pëlqimin personal. Si shpjegon pra reagimin e Metës? A marrëdhënia personale një analizë të mbi punën. Si shpjegon reagimin? Kjo e Metës është një çështje që ai ka ndërtuar mbi marrëdhënie personale. Sipas te. Të cilën e ka sepse dyshon, sepse Dumani është duke hetuar për ta futur në burg, për ta arrestuar. S'ka shans pa të ndodha se. Në dinim shumë se zoti Meta është firmosur. Dyta është që ne duhet të kuptojmë. Shikoj 2021 është thelbi i disa që po ndodhen në partinë e Lirisë sot. Pra, reflektimi ndaj një ngjarje që ishte humbja, e cila ishte për shkak të blerjes votave, për shkak të dyrjeve në rezultat, mund të ishte edhe për shkak të dobësive të opozitës. Por një nga arsyet është e qartë, se Edi Rama pati licencën për të bërë atë që bëri në 2021. Sepse ishin larguar nga qendrimi, qendrimi i LSI-s atëshme dhe i Partisë Liri sot ndaj drejtësisë. Të cilën perëndimi e mbështet pa asnjë dorëz dhe tregoi edhe sot me dy deklaratat e dy ambasadave
që do të mbështesin pasit orez. Pra, ky reflektim nuk është bërë akoma. Ne shohim që ka një reflektim që po bëhet. Po ky reflektim nuk është bërë akoma. Më fal. Në qoftë se ti vërtet do e vazhdosh të betejën me drejtësinë, mund ta vazhdosh ska asgjë të keqe, nuk mund të bëhet personale. Më fal. Po do jetë institucionale dhe argumentuar. A e mbështetën çështë të caktuara ndërkombëtare. Ose nëse bëhet personale, reformën e përgjithshme japim çikush. Me një front si drejtësinë e paracaktuar që e ka paracaktuar qendrimin e vet kundër një fronti tjetër.